Është vërtet që ishte në vetëm, nuk është në kapo, po në KPKM. Të thasë se KLP. Po. Është vërtet që ishte koresha e kodifikimit në kryeministri, pra varësia e zotit Rama është në KPK, në vetëm. Është vërtet që ishte të gjithë isha janë. Ishte drejtuesi i task force-s së pronave në jug, ka qenë bashkë me zotin Hyseni. Është në KPK bën vetëm. Është vërtet që dhe X-ja e Y-ja se spot i rendis të gjithë. Po, të gjithë këta kanë lidhje fije me pushtetin pjesa më e madhe të Durrësit. Është vërtet. Shumica kanë qenë pa. Një sekondë. Është vërtet mund, ja them unë. Por, do t'i vëmë çik në burim aty ku buroj. Tani e mbani mend ku votuan 7 ligjet? Fa, 140. Dale, me 140 vota. Një nga ligjet. Qire 7 ligjet? Të lutem më lë. Kushtetuta i minutë. Po më lëro ta. Kushtetuta është votuar me 140 vota. Po më lëro. Asnjë ligj tjetër s'ka votuar opozita. Në rregull. Gjithë kanë qenë o me Ilirmetën me 34 vota, tani, o janë ndryshuar mbrapa. Po me Ilirmetën që e keni ju. Po tjetër ishte lëre politik, po pas për ligjin. O zotëri, nuk ka votuar opozita asnjë ligj. Tani, mos gënjej kur thua votuar 7 ligje. Tani, s'është ashtu, kështu sistem. Jo, po po të lash. Po po tani se po bëjmë muzi ndaj në alert flasim. Vetëm kushtetuta. Po na alert flasim tani, ko tani vuresh ka sekondë. Po po të duhet tani na alert flasim tani. Le të jemi mendim se s'ka le ose të çojmë ti ikim edhe bëj vetëm misi. U dha mbarmë? Na lën mort të flasim me zotri. Po nuk ikën atë mund të mosh tani. Ju lutem. Nuk ikën atë. Na lën mort të flasim me zotri. Nuk ikën atë. Po ti ka që në dorë si çfarë bën, imagjino të kesh pushtet jo. Nuk ikën ti. Po ti të kesh pushtet të mirë jetën me këtë sjell. Mos aktro tani, mos. Po lëre tani. Si i nxehur po mos aktro tani. Zonj. Zonj. Pretendohet që kjo drejtësia pa çavure, e re, ka dalë nga ky vetim. Tani ato ligjet që u miratuan dhe ajo kushtetuta që u ndryshuan këta. Para shikon dhe mekanizma zhbuapus që do të thotë. Nëse një nga palë, pra komisionet e zgjedhjes së tyre kanë qenë bipartizane, duhet ishin